Besimtarët musliman festën e Kurban Bajramit e presin të përgaditur me veshmbathje të reja e ushqime të ndryshme. Kësaj here për nder të festës e Kurban Bajramit, bashkadetari jon nga Preshevë, Avni Hafuzi, i cili jeton dhe vepron në Budapest e Ungaris, ka sjellur ndihmë në veshmbathje për fëmijët bonjak dhe me raste sociale. Ndihmat janë pranuar nga sekretari kryqit të kuq lokal në Preshevë, Ahmet Halimi, dhe shpërndahen në bazë të listës së poseduar të kategorive të lartë përmendura në Qendrën për Punë Sociale dhe të këtij institucioni humanitar. Këto ndihma u dedikohen fëmijëve të moshave nga 1 deri në 6 vjeç. Tori qendra sociale, kemi bërë listët edhe do të shpërndajmë këto ndihma të cilë janë dedikuar për fëmijët të moshës prej 1 deri në 6 vjeç. Arsyeja kryesore është festa e Kurban Bajramit edhe na për atë arsye do të me ndihmën e zotnie Avniot kemi paraqarë që të ndajmë këta ndihma për të gëzuar sado kudo pak. Është pikrisht kjo fest fetare. Arsyeja e shpërndarjes së ndihmave në fjalë për të gëzuar sado pak fëmijët nevojtar. Andaj, gjithë ata të cilët dëshirojnë të kontribuojnë në këtë mënyrë, të ndihmojnë rastet e nevojshme, ka porositur veshtjerash bashkadetari jon Avni Hafuzi. Qëllimi im ka qenë dhe është për një ditë Bajramit, Bajram Kurbanin, me të mundësit e mija dhe kushtet e mija që i kam, për me i gëzu fëmit, për fatë këtë që nuk i kanë mundësit me blejt një parqerapa, dorza, pantalone, gjaketa e tjera tjera. Mesazhi im është se diaspora e Luginës Preshevës kontribon shumë. Por, unë mendoj se në kontribim me shqiu pak ku ka nevoj ma shumë. Do me thonon, një shembol ndashta shembol për vetën duhet me marëm, për me tregue, për atë unë e mora për fëmit, për moshën, një veçare, 6-7 vjetë, me i gëzu për ditën e Bajramit. Ndihmat e këtilla bëjnë që shumë fëmijë bonjak dhe me raste sociale të u qeshin fytyrat pikërisht në këtë fest e cila sjell paqe dhe gëzim.